5 shtatori është dita e shenjtërimit të Nën Terezës, ku në një ceremoni madhështore në sheshin Shën Pietri në Vatikan në 2016, Papa Francesku njohu dy mrekullitë e saj, të shërimit të sëmurëve pas vdekjes në 1997. Shën Tereza është rasti unikal në krishterim që mbar dy vlerësime, laik dhe kanonik, thot drejtuesi i sektorit të arsimit, kulturës, rinis, sporteve dhe komuniteteve fetare pranë bashkisë Durrës, Adrian Gurra, i cili ka qenë pjesë atij momenti historik. Në një lidhje telefonike për Adrianet, zoti Gurra e cilëson ikonë të pavdekshme të humanizmit Nën Terezën. Më vjen mjaft mirë që më drejtoni mua. Kjo jo për shkak të funksionit që unë kryej, por për arsye të thjeshtë mbase unë kam qenë pjesë atij momenti historik dhe kam përjetuar si asnjëherë në jetë protokollin e shenjtërimit të Shën Terezës në selin e shenjtë. Kam parë aty njerëz nga vende të ndryshme të botës, njerëz me besime të ndryshme që kishin ardhur në respekt të figurës së saj. Dhe që mbase vetvetiu u lindte drejta të drejtonin vetes një pyetje. Me çfarë bëri më të mirë jetën e njerëzimit Nëna Terezë sot shenjtore? Patyshim me përunjësinë, denjësinë, bamirësinë dhe humanizmin e saj. Të gjithë dimë se Shën Tereza ishte themeluse një urdhri një herësh dhe më vula në hierarkinë e ti. Ishte shërbetore mirësis dhe kur në një herë instruktore e saj. Gjë me jasë zakonshme në marrëdhënien tonë me të, mbetet fakti që edhe pas kaq vitesh nga shenjtërimi i saj, teksa tërë bota me besime ngjyra të ndryshme, andaj apo kënde i qofshin, u mësuan shumë shpejt, i thonë Shën Tereza, ne shqiptarve vazhdojmë të na mbetet i ngulitur thellë në mendje emri i saj tradicional, Nën Tereza. Dhe kjo s'është pak. Kjo në fakt tregon një lidhje speciale që e lartëson edhe më figurën dhe veprën e saj, e ne na bën ta kemi mes nesh këtë ikonë të pavdekshme të humanizmit. Shën Tereza, por që në mbar botën thirret Nën Tereza, është shembulli i jashtëzakonshëm i misionit të heshtur e të pareshtur të bamirësisë, dëshmitare e paharrueshme e dashurisë, që gjeti shprehjen e vet konkrete në shërbimin e vazhdueshëm ndaj vëllezërve e motrave më të varfër, pa dallim dhe pa përjashtim race, feje, kombësie apo përkatësie shoqërore. Në dhjetor të vitit 1979, Nën Tereza u nderua me çmimin Nobel për paqen në Oslo të Norvegjisë. Pasi mori vlerësimin, në një foto portret të saj, ajo shkroi këto fjalë: "Unë gjithmonë kam në zemër popullin tem shqiptar. Shumë luti Zotin që paqja e tij të vijë në zemrat tona, në gjitha familjet tona, në gjithë botën."